Che ne faccio in batteria, bro? Shqipton, a i kari ka me mua? Jo, valla. Ne faccio in batteria, bro, kom, mësë zabat. Sen zbona, bro. Ajde, bro, burde, Allah, hili edhe ti. Qëta që ka për a i kari, bro, a i ka që a i ka për filma, bro, a i din që për pia, a i din, a i... A të thashtë në zonë, mërë ka... Hello njerës, mirë se vini video në re. Për juve që së mneni, unë jam Shqipton Saliej. Pastaj tutoriale, vloga, komedi skits edhe video tricks. E sot kam ju kallëzu se qysh e kumbo qëtë videon që e pot në fillim. Me siguri e keni po video në Instagram, edhe pse koha që është të njëzu qëtasht, do më thonë halon nuk e kumë postu. Sot kam e postu e tutoriale e delin mas 2 dite. Ma marmenja që keni më konë kurios edhe me dosh me ditë se qysh u bo qaj e video. Po ina drejten tim. Qysh me ingjizu videon? Videon është mirë me ingjizu në tripod, për mos me post lëvizje, sa e ke i ma let në editim. Tani për shumë në lëvizje më nëshmi shtu ma vën, sigurone që e kumë shtu e ju kaldoj se qysh. Qysh e kumë ingjizu onë u konë 4K 25 frame per second, për kualitet nuk o lidhje a ingjizën 4K, animjet e 10 a 720, ajo vërët pëjti edhe së so më nëshme bo. Dhe më thonë që ka që vynë, mëni me bollë me telefon ingjizimin, edhe me kamerë nuk o lidhje se mishka. Harova mi kallzu që videon e këmbu me Arizonin, kështu që nëse dëni me e këqyr channelin e tina edhe i poston video në YouTube, poston video ma shumë me ushqime, e keni linku në description. Do më thonë e kem bo të shpi Arizonit, sa video i kem bo, gjithse i kem bo 4 video. E pora video u konë me Arizonin që e kem ingjizu aktrimin në fillem kër jena bashkë, se e kom di që kam milion 2-3 sekunda, me di që ku jena. Për juve është mirë qëto gjithë mund që kër jetu e bo në ingjizim ka njerë porën shot me bo pak si lartë që shikusi me edit se ka je shka je të bo edhe tani masane më nëshme hi ma offer. Tani i dyti shot u kon Arizoni të aktru komplet videon, unë e kum fol për mas për me e për cil edhe e kum leon pak me ingjizu zbrast ras nevoje me mvyt në i sen. E treta shot u kon one kur kum fol, dhe me thon ona tjetër. Edhe këtu e këmë bo në fund një empty shot, se e këmë di që vetin kam e fqim asane, edhe më vynë një pomje e zbrast, pa muaj. Edhe në fund të Arizonit e ka bo aktrimin me jumper. Qikja. Qika që ka posë sa përket ingjizimit, edhe në fund që më ka vyt me posë një shteker si foto, dhe me thonë që shteker e këmë fotografu, edhe ju kallëzoj masane se që shë e këmë prejve që shtekeri. Ta shdollim në editim. Për editim kina mujtë komplet me kryin Premiere Pro, po une për me praktiku ma shumë After Effectin e këmë bo komplet në After Effect. Kështu që ti nëse nuk e din After Effectin, mos u gajle se komplet më nëshme bo në Premiere Pro. Do me thonë edhe shtekerin që shka me regulluun e në Photoshop ti më nëshme bo në Premiere veç me masking. Qa përbojmë a përpora? Pe hopum After Effectin, edhe qëtu dhe me thonë është video e kompletume, tani kam e shku hopa hopa. Qike video është pre-composed, na du të me hinë ta për me posti që a kina bo, kur të hinë në ta. Këtu është edhe një pre-composed video me audiot, dhe me thonë edhe këtu hymë njëherë, të diri sa dolmi në fillim krejt, edhe tash jemi këtu ku kem punu në fillim. Qa kumë bo maspori, video në por që e kumë qitë në timeline u konë na 2 këtu, tani e kumë morë video në Arizonit me temën edhe i kumë kombinu, dhe me thonë gjatë kohës që kina full për me bota mamë bashkë bisedim. E merë përshemëll video në Arizonit komplet, përshemëll na vyjnë veç kje pjesë, së të rilë shift edhe D për me ndo videon, edhe përshemëll e merë veç kje pjesën në altë këto, tani e shtin kje pjesën tjetër, tani ata, tani këta. Godi se si kur në premier, do më thonë veç kemi prej videot edhe mi kombinu. Kombinimi i videov u bo, do me thonë e këmë këshyru në Arizonin që qa po bën, edhe masane e këmë bo aktrimin me kryje. Pjesa 2 të konë me evnu shtekerin në mërë, pesheni edhe jo që këto nuk është shtekeri edhe këto të Arizonin nuk është. Qyshe këmë bo editimin e shtekerit është Photoshop shumë e letë që pja u kalzaj taman. Krejt që kemi bo në Photoshop është me e kop drag and drop me e bo fotën e shtekerit, edhe këto duhet ndryqimin e dritës në shteker me e bo këgjasinjit me këtat Arizonit këto. Kështu që këto nga ka vyjt veç exposure edhe këta me e regullu pak. Për logaritëm që krejt është në regull, edhe e bojmë open. Nëse dëni sa ma shpejt me e bo, e klikëni qëtë quick selection tool qëto, edhe e selektoni veç shtekerin. Mirë është me jamor edhe hjezimin, për qëta e këmë qitë edhe dritën pak si nëntë majtë kërja këmë bo fëtën, që me u dukë të më thonë që është në ambient, edhe këtu kur del, edhe këtu i vjen drita si nëntë djathë, edhe del shumë mirë. E mani aletën trust edhe mausin për me hek ku ka selektu ma shumë, edhe e bojna qëtu të më thonë 4 orë komplet. Për logaritëm që është mirë, shkojmë select and mask, edhe qëtu mëni me po të më thonë në white ose në black, me po se qka ke selektu, e bojmë smooth
komplet boti. Edhe shumë I tash është mirë. Në regull. Klikojmë OK edhe bëjmë CTRL-V, dhe më thonë copy-paste. I hikum këtë për mas, edhe nga kam edhe vetë shtekeri. Shtekerin e bëjmë file, save as, edhe qëtu e bëjmë shtekeri prove. E bëjmë save si PNG që me përdur në After Effect ma mirë. Tash e kopëm shtekirin edhe e qesëm në timeline. Shtekirin përpaj enable edhe e këshyrum që këtu ka dollë, që edhe një herë nëse dëni me po. Disable, enable. Kur ta këshyrsh prej largut, doko që është taman në scan. Pozicionin e shtekirit mundi me bo këtu 3D që kje klikon edhe mundi me shtyt dhe më thonë ma mrena, zëja e shtyt ma mrena. Kjo ma onash, dhe më thonë e trajton si kur layer 3D. Me shtekerin u kry këtu të pjesa por, tani kem shku edhe të pjesa e dytë të Arizoni, hy mrena, dhe më thonë se krej që të janë pre-compost, hy mrena edhe këtu pepaj show, edhe që ku është shtekeri, dhe më thonë e kum këthy pak si në on të majtë, qysh pevreni edhe jo, qysh e kum këthy me ndimën e këtune që është si 3D, dhe më thonë e caktën sakt se ka mundët me o konë, për këtë e që shukon më herët. Tash, kërë ka bua këtërimi në Arizoni, aje e ka menu pra fërsisht se ku ka me vendos dorën. Edhe në krejt që ka du të me bo është me shku ku ka pos me vënu dorën në Arizoni, edhe që tu të më thonë, une e leo tani shtekeri. Që shukon propunën për me livrit shtekeri, shkoni të effects edhe lypni efektin transform, që kjo, që që thash edhe më herët edhe në premier është I njëti efekt. Të më thonë, e bani drag and drop për mi shteker, edhe këtu që ku e ka mëne. Qëta use compositions shutter angle, kur të qëtë një fillim e keni tik, ju do një mja hek, edhe me lonë qëtu shutter angle 180 ose 360. Kjo është momentin ku livrit me post blur. Se nëse qëta e ko tik, ku livrit nuk e ko blur. Që? Edhe që që e kom livrit prej një venit tjetër, ose lëviz, me keyframes, të më thëmë position e kom bo në fillim, qështu 1688 e ka post, e klikoj orën, edhe e shtu I maknej, e klikoj prap position. Për me I po ma let keyframe-at si qa kumbo, që ku I kini, dhe me thonë fillim më konë qëto, tani janë is to heads. Që shi kumbo qëto si me sheja, janë kur del keyframe-i, du të me bo is out në fillim, edhe tani te fundit këto, e bojna is in, qëto. Bojt is in. Që shi bjen kjo is out në fillim, is in në fund? I bjen is out, dhe me thonë let del is out, edhe kur të shtu kry efekti, let bojt is in. Dhe me thonë hen mrena në efekt. Qashtu kuptuot ma let, nuk e gini pashore këta me bo, po efekti del pak ma mirë. Edhe shtekeri tani në krasi me videon u konë shumë I pacht. Edhe për me bo pak ma blur kishe nuk është në fokus, ja kum qitë një Gaussian blur, që ku është Gaussian blur, edhe këta e kum bo bluri 25, po vore tash prej ambientit juve nuk dhe me thonë mu konë 25 gjithë qysh. Me shtekeri u kry që kjo kum puna kryesore. Tash Arizoni është I fundit, shtekeri është për mi. Tash momentin që Arizoni del para shtekerit, shtekeri ka mu konë përmi kryet Arizonit. Edhe që kjo neve nuk na pëlqen, që për shumë sin që të rast. Qysh me e qitë shtekerin për mas, e bojmë kryet Arizonit, dhe më thonë video në Arizonit mas pori e bojmë duplicate, edhe e qojmë këto manal se shtekeri, edhe tani kryet Arizonit me keyframe-a, pick to it, e qesëm përmi shteker, së kur që shto mu konë. Qështo? Edhe tash për shembull hecëm një keyframe përpara, që pe heki këta edhe pjo kalzoj se qysh e kumbo. Prej që të uit, e kumbo edhe një keyframe, edhe një keyframe, edhe një keyframe, që me ukon shtekeri për mas edhe taman e shet efekti nëse diko shikëshyr detajet. Tash e nëllja që të moskën e por, edhe pjo kalzoj këtë dytën, kjo është Arizoni prap kur ka hec, ka livrit përpara, unë u dosht me bo mask që me dal kryet e tina përpara shtekerit. Se ma herët ukon dhe me thonë qështo. Arizoni u konë nërë fund një shtekerit, po kur ja qesu moskën, del mas, edhe editimi bëhet super. Që kjo kry me Arizonin komplet, ta shëllojmë edhe këta ën, edhe dollëm prej. Edhe ta shpëshkojnë atë pjesa e fundit ku une jam zhduk. Êshtë mirë gjithmonë lajerat me I emru, une përshemëll I bajtë do anglesh dësh qip që shtu në vjen ma let, që në këtë rast e kam empty, që dhe me thonë zbrastira për background, scared, ku unë jam tut me ditë cila video është, edhe smoke janë atë tymi kur del ma vënë. Që këtu e këmbo është qep Arizoni me qamper. Këtu veç e këmbo aktrimin, jam bo këshë jam tut, edhe këm kësy poshtë, të mëllon që kje pjesën e këmdi që kam me u zhduk, edhe këm kësy që kaqë. Këtë pjesën empty shot e këmilon nërfuni, që
tek është veç empty. Edhe dhe më thonë kur lidhen këta dyja me qyshto. Kreqa këmbo të video e me u konë opacity, dhe më thonë e kom kliku, fillim qëto. Edhe mas 3-4 frame-au, qëto kur jam zhdu krejt e kom lënë 0. Edhe qëre tash pe vrejni që kondi kem. Up, ja kom njës me u zhduk. Sa një tjetër që u konë, u dosht me bo pak turbulence, që mu do kishe është një lej efekti, turbulent display se ko emren, edhe këta e keni në premierve që lypni turbulent displays, edhe bani drag and drop të video juve për shemot që është, edhe unë e qëku e kam këtu nalt. Këtu dhe më thonë e ko amountin 0 në fillim, edhe impactin kryesor e ko 28 dhe më thonë numrin, edhe masane u bo 0 prapë. Edhe këta turbulent displays e këmbo copy and paste të empty shot, dhe më thonë të dyjat e kanë kani si lej dredh me qështo. Edhe për me mlu komplet në fund që të opacity që shkëm pak, e ku morë një smoke effect. Smoky në fillim u konë dhe me thonë normal, qështo. Edhe opacity ja ku më ullë, se harova me ju kalzu, që ku i ka me keyframe-a, opacity normal e ka pas 100% për shemëll. Të mode, ja ndryshojmë prej normal e bojmë lighten ose screen, unë e në këtë rast e ku më bojmë lighten, edhe opacity ja ku më lënë 60. Dhe me thonë të njëtat efekte i ko edhe kjo smoky tjetër. Veq e kjo smoky dytë, dhe me thonë scale-in e ko matë vogël. E ku më po pak matë vogël që me pos impact ma shumë, që pevrejni edhe këto. Edhe efekti i kësojna u kry, edhe kur të bëhet shumë shpejt del mirë. Arsyja që qëtë smoky-in e ku më qitë krejt në fillim, është që ku më doshtë me dalë pak edhe të video e Arizonit që transition mos me u diktu fort, edhe dhe më thonë lidhët pak ma mirë. Ta është të Arizoni për më kombinu ma mirë, e kum afru njëherë krejt në fillim, dhe më thonë kër hyna të Arizoni, e bojna krejt në fillim, tani shkojna të u largu, që me u lidhë pak ma mirë, së kërën këtë rast, kjo keqa ka pun është me scale, që në fillim është shumë offer, tani video largohet për mas. Për vreni. Edhe kjo ka pak pun, në fillim e bandë më thonë scale 228 këtë rast, edhe position janë req, edhe në fund del që shukon video komplet. Plus, ma mlem për shemëll me shpin punën e shtekerit për mas që mos me qitu në prapë. Që në këtë rast, logaritë që shtekeri u kom për mas. Qka që ka post pun në After Effect, edhe këta une dhe më thonë e këmbo Save, si After Effect Project, edhe shkojmë tash të premiera. Hopi fund dhe më thonë që e këmbo në premiera u konë me i qitë subtitles edhe me i qitë televizje. Qysh hapun projektin Premiere, veç klikojmë dyherë këto, edhe shkojmë të After Effects Projects edhe e lypum për shembull me Arizonin Shteker trik, e klikojmë OK edhe na del komplet që kjo është me ngjyrë të pemt që do me thonë është i lidh me After Effects, me Dynamic Link. Së që mundët ka njerë mësë mjubo play taman kështo smooth, po e dëni me bo render. Përshka kështë projekti nuk është në Premiere, po është në After Effect, edhe është të lidhë në background. Qysh me qitë captions komplet, dhe më thonë detoje, e keni një video tjetër që e kam, mëni me kliku që të naldikon, edhe e këshoni ata, ato e s'pohin detoje. Edhe në fond krejt, i kum qitë, dhe më thonë, levizje në kamerë, që ke ka morë edhe ma shumë ku për mu bo render. Shkojnë atë effects, edhe unë e kam qëtu sinikomit. E kam një video ku i kum dhonë edhe unë e qëtë fake handheld movement, se di cëla video është, po javë qësë qëtu naldikon. Edhe për shumë alëvish e ban wide smooth motion këtë rast, e ku mbo drag and drop edhe e ban levizni e kamerës. Qëka që ka pospun, edhe që të u kry. Shpresoj që ju ka pëlqy video, nëse ju ka pëlqy, më saroni me bo like këto, edhe like në Instagram. Që që thash edhe maherët mundi me kry komplet në Premiere, po une ku mbo në After Effect veç me s'fidu vetin, se ndryshe nuk pëmsohet programi, pa editu në ta, veç në të këshur tutorial as pëmsohet. Tjetër premier, s'pë di që am ju thonë, komentoni në esaj nëse kini qef, edhe subscribe channelit, më saroni. Edhe shihemi në video në arshme. Peace out.